Flora dhe fauna janë pasuri në qarkun Kukës, ku mund të përmendim tulipanin shqiptar që gjendet vetëm në zonën e Surrojit në Kukës. Drejtori i zonave të mbrojtura, Lefter Gjana, thotë se gjendet në kushte optimale mbrojtëse. Tulipa albaninka, e cila është në zonën e Surrojit, ku vitin që shkoj në mars të vitit 2023 u shpall dhe monument natyre që po monitorohet dhe mbrojt nga administrata jonë. Ka nevoj për përkujdesje, është në kushtet të mira mbrojtëse, ruajtëse? Ne para ca ditësh kemi bërë me administratën tonë një monitorim, është në kushtet mbrojtëse, më shumë dhënje status të mbrojtjes së zonës për aktivitetet minerale dhe aktivitetet ekonomike që mund të kërcënohet, por është në kushte optimale zhvillimi, në kushte natyrale. Por pse tulipani shqiptar është unik? Në listën e tulipanëve botërore jashtuar, domethënë në gjithë botën u njihen 113 tulipan, tani është shtuar listës botërore të tulipanëve, tulipa albanika që ndodhet vetëm në Shqipëri, është i vetmi lloj dhe ka shkuar në numrin 114 tulipan. Është unik sepse gjendet vetëm në Shqipëri dhe është vetëm në rajonin e Kukësit, domethënë në zonën siç e tham. Dhe nuk gjendet nga ngjyra dhe nga pamja dhe si nga përbërja ADN-s. Tulipani shqiptar është shpallur monument natyre i kategorisë së parë.